Ibrahimi alayhi salam ishte mik i Allahut, ishte Halilullah. Kur shkoi me laqe e vdekjes për t'ja marr shpirtin Ibrahimit alayhi salam, miku Ibrahimi alayhi salam i tha me laqes: "Oj me laqe e vdekjes, a ke pa që miku me vdek mikun? Miku me ja marr shpirtin mikut." Allahu dhul gjelal i shpalli me laqes së vdekjes, që ti thot miku të ti Ibrahimit alehi selam, Zoti it për të dërgon selam, dhe për të thot ti o Ibrahim, a ke pa që miku me urejt takimin me miku në ti? A ke pa që miku s'po don mu taku me miku në ti o Ibrahim?